Çdo person përballet të paktën një herë në jetë me një diagnozë të gabuar që është vendosur nga mjeku dhe që bëhet shkak për rritjen e kohës së sëmundjes, rritjen e kostos së kujdesit shëndetësor apo dhe humbjen e jetës. Ky konstatim vjen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë në Ditën Botërore të Sigurisë së Pacientit. Ekspertët thonë se çdo vit diagnostikimet e gabuara përbëjnë rreth 16% të dëmeve të parandalueshme në kujdesin shëndetësor. Gabim diagnostik është kur një diagnozë është e vonuar, e pasaktë, e humbur ose e komunikuar gabimisht dhe mund të ndodhë në çdo fazë të udhëtimit të pacientit. Kujdesi i pasigurt sipas OBSH-s është një problem madhor i shëndetit publik që prek miliona pacient në mbar botën. Sipas një rishikimi sistematik të kohëve të fundit, 12% e pacientëve përjetojnë dëmtime në mjedise të ndryshme të kujdesit shëndetësor, që do të thotë se më shumë se një në çdo 10 pacient dëmtohet nga ngjarjet negative për shkak të kujdesit të pasigurt. Rreth gjysma e të gjitha dëmeve për shkak të kujdesit të pasigurt konsiderohen të parandalueshme. Vlerësimet e fundit tregojnë se kujdesi i pasigurt shkakton më shumë se 3 milion vdekje çdo vit.